Taktika dinake e vrasjeve rusët u vendosin civilve Ukrainas eksplozivin në kutit e qumshtit. Teksa lufta në Ukrainë po vjo në muajin e tretë të saj. Ushtria Putinit po përdor metoda nga më të ndryshmet për vrasjen e Ukrainasve. Rasti më i fundit është bërë dramatik, ku rusët, duke u shitur se po shpërndajnë ndihmë humanitare në qytet që tashmë janë në pushtimin e tyre, në të vërtet, janë duke shpërndar eksploziv ka raportuar Daily Mail. Një gjyshe Ukraina se i ka shpëtuar për pak vdekjes pasi një ushtar rus i dha asaj një kuti qumshti të mbushur me eksploziv, kur pensionistja nga qyteti i rrethuar i Kersonit nisi të hapte kapakun e kutis të supozuar me qumësht, vuri re telat ngjitura në kapak. Hetimi i mtejshëm zbuloi se telat çuan në një detonator që nëse kutia do të hapej, ajo do të shpërthente. Nëna ime në pension vurire se kishte diçka që nuk shkonte me këtë kuti qumshti, sikur dikush të kishte pirë prej tij më parë ose nëse ishte i prishur. Ajo e hapi me kujdes kapakun dhe më tregoi se çfarë kishte atje, ka deklaruar djali i saj. Kutia e qumshtit përmbante një eksploziv të bërvet të lidhur me një litar peshkimi i cili, kur hapej, do të shpërthente bombën. Për të mashtruar vendasit që të mendojnë se produktet janë të sigurta, ushtarët rus po përdorin produkte të prodhuara në Ukrainë. Shumë qytetarë janë të detyruar të marrin ushqime nga rusët për shkak se marketet janë bosh dhe ndihmat nga pala ukrainase nuk lejon të futen në territoret që drejtohen nga rusët. Të dielën Ministria e Mbrojtjes dhe Mbretërisë së Bashkuara raportoi se Rusia planifikon të mbajë një referendum të organizuar në Kherson për të justifikuar pushtimin e saj.